Mirë, mirëmëngjes, sikundër besoj jeni në dijeni, dua të flas sot edhe për publikun, lidhur me situatën e krijuar për investimin e zonës së Zvërnecit. Dhe dua ta nis me një mesazh të drejtpërdrejtë për të gjithë ata që janë revoltuar dhe janë rreshtuar edhe kundër meje personalisht, pasi panë aktin e neveritshëm të tërheqjes zvarrë të njërit prej protestuesve në Zvërnec. Ju kam dëgjuar, ju kam lexuar dhe ju kuptoj shumë mirë. Madje ju siguroj që në vendin tuaj edhe unë po njësoj do revoltohesha dhe do rreshtohesha kundër qeverisë dhe kundër kryeministrit sidomos. Sepse do të më dukej e tmerrshme që disa roje private sigurie në sytë e policisë së shtetit tim, pas një gardhi me tela me gjemba, të ulërinin si kafshë dhe të merrnin nga jashtë brenda një njeri në të drejtën e vet, ta tërhiqnin zvarrë nëpër plazhin e rrethuar, e pastaj policia të thoshte që i zvarritur iu fut vetë në pronën private dhe në këtë mënyrë ta relativizonte dhunën, ndërkohë që duhet t'i kishte arrestuar aty në vend ata që e morën zvarrë protestuesin. Ju mirëkuptoj dhe mbase duke pasur parasysh se çfarë kam bërë kur isha në anën tjetër të barikadës, do kisha bërë dhe më keq se ju. Po të më thoshin se ajo tokë është e shtetit dhe se shteti po ja fal të huajve. Madje, kam vënë re se është përhapur gjithandej me shumë helm nga pas, edhe legjenda se shteti po ja fal atë tokë Izraelit për të sjellë palestinezët në Zvërnec. Po të më thoshin se aty janë futur ca rusë që në bashkëpunim me oligarkët shqiptarë po rrafshojnë zonën e mbrojtur dhe do ndërtojnë pallate. Po të më thoshin se ajo ishte zonë e mbrojtur dhe qeveria e hoqi nga mbrojtja për ta falur tek të huajt, që do vijnë për të shkatërruar biodiversitetin e zonës. Po të më thoshin se në vend të flamingove dhe të breshkave të ujit, aty do pastrohen parat e zeza të mafias ndërkombëtare. Dhe të tjera e tjera nga ato që ju kanë thënë, që pastaj i keni thënë duke i shpërndarë dhe janë shkruar duke ngritur një dallgë zemërimi, deri duke bërë thirrje për të mbrojtur atdheun në rrezik. Dhe pikërisht sepse unë e kuptoj shumë mirë të tërë këtë, dhe e kuptoj shumë mirë dhe zemërimin tuaj, kam 2 ditë që e pyes veten dhe po flas shumë hapur, a duhet vërtet t'ua tregoj unë tani një nga një anën tjetër të kësaj medalje, me probabilitetin shumë të lartë që ju të mos besoni dhe të vazhdoni të më ngrini mua tradhtar dhe të më ulni të korruptuar dhe të shitur sa tek të huajt e sa tek oligarkët? Apo. Mos vallë duhet t'ju them, më falni, gabuam, nuk e gjykuam mirë këtë punë, projekti do anullohet, dhe ju të qetësoheni, të shijoni fitoren e një kauze që e parë nga ana juaj e medaljes është vërtet fisnike. Dhe të mendoni pastaj se vërtet e mbrojtët Shqipërinë nga një e keqe e madhe, ndërsa unë, pasi ta bëj këtë, të vazhdoj të rri në karrige, të shtyj kohën e pushtetit, me shijen e hidhur të një humbjeje të madhe për Shqipërinë, për ju, për fëmijët e sotëm të Shqipërisë, që do të jenë përfituesit nesër të këtij investimi dhe të investimeve të tjera të kësaj natyre. Po pse duhet ta bëj unë këtë? Për pushtetin, për karrigen, apo për baltën që e marr në fytyrë dhe që më vjen përditë mbi të gjallët dhe të vdekurit e shtëpisë time prej vitesh. Nga turli lloj kundërshtarësh politikë e mediatikë, të cilët i kam duruar dhe i duroj pikërisht sepse këtë mision e mbaj ende përsipër edhe në emër të shumëkujt nga ju, që më ka besuar votën dhe sot është i, i është bashkuar zemëratës në rrjetet sociale, duke më treguar me gisht mua si prurësin e një fatkeqësie të madhe kombëtare. Ça më duhet mua karrigia, pushteti, nëse unë duhet heq dorë nga vizioni që kam ndarë me ju gjithë këto vite. Gjithë këto vite duke nisur nga Shqipëria e 2 milion turistëve ku edhe paraardhësi im numëroi si turist sa herë hynte e dilte nga vendi për shërbime. Të heq dorë nga ambicia për ta bërë Shqipërinë një vend që mos ketë zili askënd. Për ça më duhet pushteti dhe karrigia? Që të qetësoheni ju. Dhe që pastaj nesër të vazhdoni jetën tuaj normalisht siç është e natyrshme dhe pasnesër në vend të atij investimi të jashtëzakonshëm që përgatitet atje të bëhet copëtimi i radhës golemi i radhës se ju do rroni më shumë se unë dhe do shikoni se aftësia dhe kurajoja për ta rikthyer Shqipërinë te golemi është e gjallë dhe e gatshme po t'i bjerë prapë në dorë Shqipëria. Të heq dorë nga vizioni dhe nga ambicia për ta bërë Shqipërinë një vend që nuk ka frikë të hyjë në Ligën e Kampionëve të turizmit global. Dhe të rri këtu në karrige dhe në pushtet duke bërë sikur udhëheq një vend që trembet nga sfidat e mëdha të investimeve të kësaj lige. Një vend që nuk ka frikë të përballet me rritjen e vet. Nuk është më Shqipëria ku nuk afrohej asnjë investitor, është Shqipëria ku të gjithë investitorët duan të vinë. Është Shqipëria 12 milion turistëve. Është Shqipëria që unë e kam ndarë me ju kohë më parë. Duhet hyj tani në. elitën e turizmit global me investime të cilat sjellin konsumatorë të nivelit të lartë që i lënë paratë këtu. Një vend që nuk ka frikë nga një projekt i jashtëzakonshëm si ky, ku partnerë të jashtëzakonshëm janë bërë bashkë për të investuar 4 miliardë euro. Jo si ndërtues që ndërtojnë, shesin dhe ikin, si ata që kanë ndërtuar edhe pallate në Tiranë dhe pastaj ia kanë lënë banorëve që s'marrin dot hipotekën, po si pronarë të terrenit, të cilin e kanë blerë me para të mbikëqyrura në mënyrë strikte nga agjencia jonë kundër pastrimit të parave dhe nga partnerët ndërkombëtarë që bashkëpunojnë me atë agjenci. Një për një, euro për euro, me bankë. Dhe jo nga Izraeli, që mund të ishte fare mirë dhe Izraeli, po nga Katari, që nuk besoj se mund të konsiderohet nga ata që i thonë vetes muslimanë, por vetëm muslimanë nuk janë, vetëm Allah dhe Kuran nuk kanë, sepse bëjnë përditë krimin e ndaluar nga Kurani për të helmuar njerëzit me shpifje. Po si mund të jem unë njëherë kundër jush dhe kundër vetes? Dhe si mund të jenë gazetat e Greqisë aleatët tuaj në mbrojtjen e mjedisit të Shqipërisë? Pyeteni veten si ndodh kjo? Gazetat greke që janë mbushur sot të gjitha me kauzën tuaj. Ka diçka këtu që nuk shkon? Apo u gjet tradhtari, u gjet shitësi i atdheut, u gjet i korruptuari dhe ai është kryeministri juaj. Thënë këto dhe ndjesë nëse jam shumë i drejtpërdrejtë dhe mbase edhe emocional, por kjo është ndjesia ime, se për mua këto janë ditë shumë të habitshme. Janë ditë të habitshme që për herë të parë më kanë bërë të mendoj edhe që t'ju përulem thellë për nderin e madh që më keni bërë dhe t'ju kërkoj ndjesë për t'ikur në katund dhe për t'ju lënë në duart që do zgjidhni vetë pastaj për të mbrojtur Shqipërinë nga të huajt. Por kam zgjedhur të bëj atë që kam bërë gjithmonë. T'ju udhëheq drejt asaj Shqipërie që e dua po aq sa ju dhe e dua po ashtu siç e doni ju. Dhe t'ju udhëheq për ta përmbyllur këtë që kemi nisur bashkarisht, falë votës tuaj, me të cilën ia kemi ngritur kokën çdo shqiptari kudo ku është, me të cilën i kemi dhënë vlerën që ka flamuri tonë në sytë e të huajve, dhe me të cilën unë dua ta bëjmë Shqipërinë vendin që të ketë destinacionin më për t'u pasur zili në Mesdheun e sotëm. Dhe ky projekt është pjesë e kësaj përpjekje. Tani zgjodha që t'ju tregoj anën tjetër të medaljes, edhe me rrezikun që të mos besoni, dhe po aq hapur dhe sinqerisht sa ç'ju thashë, çfarë ju thashë deri tani. Vëllazërisht. Kur unë kam hyrë në atë zyrë, kam thënë që zyra është e imja, pushteti është i juaj. Dhe nuk kam premtuar që s'do bëj gabime, as që nuk do bëjmë gabime, po kam premtuar vetëm një gjë, që nuk do ju tradhtoj kurrë. Nuk është vendi këtu për t'jua shpjeguar të gjitha arsyet e këtij premtimi. Po këtu është vendi tani për t'ju treguar se si ju kanë manipuluar, se si ju kanë tërhequr, duke shfrytëzuar pikërisht atdhetarinë, dëshirën për të pasur një vend të bukur, një vend të pastër, një mjedis të mbrojtur, një vend sovran e tjerë e tjerë, dhe se si ju kanë kthyer në pjesë të një kurthi që i ngrihet kësaj partie dhe mua personalisht prej ditës parë, por që këtu në këtë rast është një kurth për të ardhmen e Shqipërisë. Unë kështu e shoh. Dhe dua ta ndaj me ju që kam menduar këto ditë edhe për një film. Një film që na identifikoi ne përpara botës kur bota na dinte njerëz me bisht dhe jo në vitet para erës sonë, po në vitet e demokracisë. Na dinin njerëz me bisht dhe u bëmë të njohur ne, shqiptarët dhe Shqipëria, përmes filmit Walk the Dog. Rekrutohet një producent i famshëm i Hollywoodit, i luajtur nga Dustin Hoffman, dhe bashkë me regjisorin Robert De Niro, fabrikoi një luftë. Një luftë të trilluar të Amerikës me Shqipërinë. Si e fabrikojnë? Përmes mediave. Duke përdorur teknika hollywoodiane, pamje të rreme lajmesh, si ajo fotografia e shpërndarë gjithandej e atij gardhit të mallkuar me tela me gjemba, me atë sinjalistikën këtu është kufiri midis Izraelit dhe Shqipërisë, për shembull. Këngë patriotike, si plot nga këngët që shoqërojnë videot përkatëse. Heronj të sajuar dhe ngjarje të organizuara me shumë kujdes dhe krijojnë një krizë të madhe, pushton titujt kryesorë të mediave dhe zhvendos komplet vëmendjen e publikut që përfshihet totalisht emocionalisht në luftë me Shqipërinë. Dhe bëhet i gjithi i bashkuar për të shpëtuar një ushtar amerikan që ka mbetur në vijat ku janë armiqtë, domethënë ku janë shqiptarët, ushtria shqiptare që po lufton me ushtrinë amerikane. Dhe konflikti i fabrikuar e kthen opinionin publik komplet aty ku donin manipulatorët. Është film. Më është kujtuar këto ditë. Dhe këto nuk janë gjëra që ndodhin më në filma, falë rrjeteve sociale këto ndodhin në shumë vende të botës. Tani të kalojmë nga filmi në realitet dhe në realitetin e kësaj ane të medaljes për t'ju thënë se në cilat pika ndryshon komplet ngjarja, historia dhe pamja e këtij investimi. Projekti ka nisur si interesim nga ana e investitorëve në vitin 2023. Pra 3 vjet përpara. Dhe ka nisur si një interesim Bashkë me Sazanin. Dhe qëndrimi ynë qysh në ditën e parë ka qenë, Sazani është tokë publike, ka qenë një dëshirë dhe një dhe një ambicie e kahershme edhe e qeverive të tjera dhe e kryeministrave të tjerë për ta kthyer në destinacion turistik. Ne jemi të gatshëm që të punojmë me ju dhe kini parasysh që ajo tokë nuk shitet. Dhe ne duam që shteti shqiptar të jetë palë, ortak, shteti shqiptar. Qeveria e kryeministrit tuaj, që e keni votuar dhe që sot, duke ju bashkuar zemëratës, e konsideroni shitës dhe të korruptuar. Shitësit dhe të korruptuarit bënin Shqipërinë 1 euro dhe merrnin pjesën. Nuk i jepnin shtetit pjesën. Po kjo është histori. Ndërsa e kemi thënë, për projektin e Zvërnecit duhet të shikoni pronat dhe pronarët, pasi ne nuk kemi tokë shtet aty. Dhe copëza që mund të jenë shtet, janë krejtësisht të papërfillshme për ambicien tuaj. Kështu që merruni me pronarët. Ky është fillimi 2023. Ju e dini shumë mirë se kush janë njerëz të interesuar, se e di gjithë bota. Dhe këtu dua t'ju them diçka. Bota e mbarë flet për këtë projekt, për shkak të njeriut që e ka promovuar projektin, Jared Kushnerit. Por, bota ka hesape për të larë dhe ka luftrat e veta për të bërë. Prandaj edhe projekti ka pasur qysh sapo ka dalë fjala interesimin e të gjithë mediave amerikane dhe europiane. Por me axhendë. Jo për të informuar popullin e tyre se sa shumë po zhvillohet Shqipëria, po për të gjetur gjilpëra në kashtë. Dhe prandaj investitorët kanë angazhuar ekselencën botërore në arkitekturë, në inxhinieri, në mjedis dhe në aspektin juridik. Ndërkohë që ne, do t'jua tregoj hapat, administrata shqiptare kemi mbrojtur interesin tuaj. Interesin tim që është dhe juaj, interesin e vendit dhe kemi bërë detyrën jo thjesht procedurialisht, por profesionalisht dhe patriotikisht. Kam parë imazhe të projektit, kam parë pallate. Ku i keni gjetur? Ku i keni gjetur? Ato nuk kanë lidhje me projektin. Projekti i vjetër, do t'ju informoj, është rrëzuar dhe është rrëzuar nga administrata shqiptare. Dhe ju është kthyer mbrapsh dhe ju është thënë ndjesë, po ne kemi kërkesa të larta dhe duam standarde shumë të larta. Jo se ishte i keq, po ne donim më shumë. Dhe donim më shumë për ju, jo për vete. Për vete si për ju. Toka është e regjistruar në hipotekë prej shumë e shumë vitesh. Dhe negociatat me pronarët, transaksionet me pronarët janë një çështje mes palëve në të cilën ne as nuk kemi hyrë, as nuk ka qenë nevoja të hyjmë dhe as nuk kemi pas asnjë interes të hyjmë. Ne jemi të fokusuar tek Sazani, për të cilin akoma nuk kanë përfunduar negociatat, miqtë e mi. Dhe e dini pse s'kanë përfunduar negociatat? Se ne duam pjesën e shtetit shqiptar dhe negociohet. Rrethimi i pronës është bërë bazuar tek leja e zhvillimit. Do t'ju them më pas që është dhënë leja e zhvillimit, e cila nuk është leje e ndërtimit. Por rrethimi i pronës është një drejtë e çdo e çdo pronari kur merr lejen e zhvillimit. Nga ana tjetër, a ka pretendime për pronësi mbi atë territor? Për herë të parë dje dëgjova që aty paska një popullsi homogjene greke, këtë nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë, ndoshta nga që jam ignorant dhe nuk i di shumë gjëra. U mahnita nga deklarata e Ministrisë së Jashtme të Greqisë, sepse ishte një akt dhune pa diskutim, por nuk ishte një akt dhune shtetërore, siç për shembull ndodh me shqiptarët në burgjet e Greqisë. Ose siç ka ndodhur më parë me shqiptarë edhe në rrugët e Greqisë. Ishte një akt dhune nga një roje, grup rojesh private. Dhe që të ngrihet shteti në këmbë dhe të nënvizojë etninë e protestuesit. Kjo është diçka që sipas meje nuk i shërben marrëdhënieve tona, që janë përsëri në ditët e tyre më të mira. Por këtë e, e, e futa këtu për të thënë diçka tjetër, që pretendimet janë legjitime, por ato zgjidhen në gjykata, sepse ndërkohë titujt e pronësisë janë baza e çdo veprimtarie dhe jo pretendimet. Siç ndodhi dhe atje lart, në Baks Rrjoll, ku toka ishte e blerë nga pronarët atje që kishin letrat. Disa të tjerë ishin pretendentë, por nuk mund të zhvillohet dot vendi nëse mbetet pezull mbi titujt e pronësisë dhe mbi pretendimet. Pas gjithë katrahurës që ne kemi trashëguar për fat keq. Ndërsa e drejta për të protestuar është një e drejtë që nuk mund të vihet në diskutim në asnjë mënyrë në këtë vend. Dhe është një e drejtë të cilën ne e kemi mbrojtur qysh nga dita e parë, edhe me koston që të kemi në disa raste dëmtime serioze të forcave të policisë. Por sulmet politike mbi projektin nga forcat brendshme që ja, që që predikojnë ose të kthehemi në komunizëm ose urrejtjen ndaj shteteve të tjera apo nga forcat jashtme, nuk e duan këtë projekt. Nuk e duan. Shumë e thjeshtë. Nuk e duan. Kjo është konkurrencë. Ne kemi hyrë tani në një territor shumë të ndryshëm nga ai që kemi qenë. Sepse ky projekt së bashku me të tjerë, po ky siç e ka ngritur vëmendjen globale ndaj Shqipërisë, e ngre Shqipërinë në një nivel tjetër me realizimin e vet. Totalisht. Natyrisht që sjellja e kompanisë së sigurisë ishte e neveritshme dhe jo më pak e neveritshme ishte edhe sjellja e drejtuesve të policisë vendore, gjë për të cilën Ka pasur reagim të menjëhershëm nga ana e lidershipit të Policisë së Shtetit, qoftë me shkarkimin e drejtorit të Policisë Vlorës dhe vendosjen nën hetim të të gjithë zinxhirit, qoftë me heqjen e licencës së aktivitetit të kompanisë, pra ajo kompani nuk mund të operojë më në Republikën e Shqipërisë, qoftë me arrestimin dhe vendosjen në ndjekje penale të rojeve të sigurisë. Ndërkohë që nuk e di se çfarë tjetër mund të bëjë shteti dhe nuk kuptoj pse shteti duhet të jetë target në këtë rast. Nuk ka asnjë relativizim të dhunës, përkundrazi, për shkak edhe të relativizimit që iu bë dhunës nga në komunikatën e Policisë Vendore të Vlorës, ku u tha një e pavërtetë, u bë edhe shkarkimi edhe vendosja në hetim e gjithë zinxhirit. Tani, më lejoni t'ju shpjegoj një pikë tjetër që është shumë e rëndësishme për ju edhe për mua. Dhe më lejoni ta nis pak nga larg, se e vërteta është gjithmonë e mërzitshme. Gënjeshtrat janë zakonisht argëtuese. Është shumë më argëtuese të shikosh një video me një pelikan që e merr përpara eskavatori, sesa të dëgjosh rrugën e legjislacionit shqiptar për zonat e mbrojtura, duke filluar nga një fakt. Ka qenë kjo shumicë parlamentare, kjo këtu, e Partisë Socialiste të Shqipërisë. Ka qenë qeveria e kësaj partie, dhe kam qenë unë kryeministër, në mandatin tonë të parë, kur kemi bërë futjen në mbrojtje të Republikës së Shqipërisë në të gjitha ato territore të kërcënuara. 2017. Por, ajo që dua t'ju them si anë tjetër të medaljes është që Pish Poroja, për të cilin flasim, nuk është një zonë e mbrojtur e kategorisë së parë apo dytë, por klasifikohet edhe sipas IUCN-s kategori e pestë. Peizazh i mbrojtur. Dhe Për shpalljen peizazh i mbrojtur dhe të gjitha detajet, ka një vendim qeverie, por ajo që është e rëndësishme të thuhet dhe që nuk ju është treguar juve, është që në 2017-ën këto kategori në ligjin tonë janë të adoptuara në mënyrë të plotë. Dhe thelbi i sistemit tonë të zonës të, të zonave të mbrojtura është praktikisht i gjithi i linjëzuar me standardet më të larta ndërkombëtare. Dhe në princip, sa më lart shkohet drejt kategorive 1 dhe 2, aq më shumë kufizohet ndërhyrja njerëzore. Ndërsa kategoritë 5 dhe rasti konkret dhe 6 janë të ndërtuara mbi konceptin e bashkëjetesës së natyrës me aktivitetin ekonomik, social dhe turistik. Pikërisht për këtë arsye kategoria 5 nuk konceptohet si zonë pa zhvillim, sepse ajo është një zonë ku kanë banuar njerëz dhe ku banojnë njerëz sot e gjithë ditën që flasim. Por si zonë ku peizazhi, biodiversiteti dhe aktiviteti njerëzor kanë bashkëjetuar historikisht dhe duhet të vazhdojnë të bashkëjetojnë. Dhe në hartën e Europës ka jo pak laguna, shumë përafërsisht të ngjashme me këtë lagunë, që janë destinacione turistike të jashtëzakonshme dhe ku ka aktivitet të plotë ekonomik dhe social. Në nenin 20 të ligjit 2017 përcaktohet qartësisht se peizazhi i mbrojtur Është një territor ku mund të ekzistojnë deri dhe qendra banimi dhe aktivitete si bujqësia, turizmi, peshkimi dhe përdorime të tjera të territorit. Dhe specifikisht në pikën 4 të nenit 20 përcaktohet se veprimtaritë që ndryshojnë përdorimin e territorit si ndërtimet, trajtimi i ujërave të zeza, autostradat, kanalet lundruese, zonat urbane dhe të ngjashme, lejohen të ushtrohen vetëm nëse subjekti që kërkon t'i kryejë këto veprimtari pajiset me leje nga Këshilli Kombëtar i Territorit. Prandaj, miqtë e mi, ne nuk kemi bërë asnjë heqje nga asgjë. Pishë Poroja ka qenë peizazh i mbrojtur dhe është peizazh i mbrojtur. Do vi tani më pas edhe tek mbrojtja. Edhe diçka tjetër. Është e vërtetë që në vitin 2024 ne kemi bërë një amendim të ligjit me një kërkesë të kryebashkiakëve të vendit dhe pastaj përmes deputetëve për një ekuilibër të drejtë mes potencialit për zhvillim të territoreve dhe mbrojtjes. Sepse ligji ekzistues nuk merrte parasysh në territor realitetet e tranzicionit. Për shembull, Thethi është një realitet, është zonë e mbrojtur. Si bëhet? Legalizimet e të gjithë ndërtimeve të vjetra, domethënë të pas diktaturës në Theth, janë bërë pikërisht me këtë ndërhyrje ligjore sepse është realitet i krijuar. Ata njerëz janë banorë, kanë ndërtuar pa leje aso kohe dhe mos i ngatërrojmë me ata që pastaj u turrën ndërtonin pa leje kur morën vesh që të tjerë do legalizoheshin, se ata u shëmbën dhe do shëmbet kushdo që do ta bëjë prapë atë punë, por flasim për ata që i kishin. Dhe ndërhyrjet e paligjshme të parregulluara duheshin njëkohësisht rregulluar. Njëkohësisht nga ana tjetër, peizazhi i mbrojtur Pishë Poro Nart deri në vitin 2020 quhej Vjosë Nart, se dhe këtu është një manipulim i madh. Nuk po ndërtohet në Vjosë. Nuk po shkatërrohet grykëderdhja e Vjosës. Zona e këtij projekti nuk ka lidhje me zonën e mbrojtur të Parkut Kombëtar të Vjosës. Zona e mbrojtur e Parkut Kombëtar të Vjosës e ka nivelin më të lartë të mbrojtjes dhe aty nuk mund të bëhen dot rezorte. Tani të vim pak tek procesi që kanë ndjekur investitorët dhe si është qasur administrata shqiptare. Siç thashë, ata u paraqitën për herë të parë në Shqipëri në 2023-shin, pastaj vazhduan me shtetin bisedimet për Sazanin dhe vazhduan me privatët punët e tyre. Projekti nuk u miratua në formën e paraqitur fillimisht. Aplikimin e tyre të parë, ata e kanë bërë pranë Agjencisë së Zhvillimit të Territorit në datën 10 i 9 2024. Pra jemi thuajse 2 vjet përpara. Dhe në mbledhjen e datës 25 i 9 2024, KKT-ja e ka rrëzuar projektin dhe ka kërkuar që të zvogëlohet intensiteti i ndërtimit dhe të sigurohet ruajtja e lagunës. Janë të shkruara këto, janë në procesverbale. Dhe projekti, gjithmonë flasim për konceptin, nuk flasim për projektin e ndërtimit, flasim vetëm për master planin. Është miratuar vetëm pasi janë plotësuar një nga një kushtet e vendosura. Në vitin 2024, nuk u miratua një projekt arkitektonik. Dhe nuk ka as sot që flasim ne dhe që juve jeni zemëruar me të drejtë për ça keni dëgjuar, po tani më dëgjoni mua. Sot që flasim, nuk ka një projekt arkitektonik të miratuar. Nuk ka, nuk ekziston. Çfarë shihni nëpër filmat që ju, ju që i prodhojnë ata që duan t'ju nxisin sa më shumë duke shfrytëzuar pikërisht ndjenjën e pastër tuajën, janë të krijuara si wag the dog. Leja e master planit ka përcaktuar zonën zhvillimore, parametrat teknik dhe urbanistik. Dhe pasi u refuzua projekti, investitorët kanë angazhuar 5 studio ndërkombëtare nga më të mirat në botë. 5, janë 5, nuk është një. 5. Emre Arolat Architecture, studio e njohur për vepra në zona me karakter trashëgimie, është K Studio, Emre Arolat nga Turqia, K Studio nga Greqia, është studioja Big nga Danimarka, është Kengo Kuma nga Japonia, është dhe studioja Jean Nouvel nga Franca. Bashkë me këto studio, kompania ka angazhuar një grup inxhinierësh nga më të mirët në botë dhe ka angazhuar njëkohësisht dhe inxhinierët e mjedisit që sot që po flasim tani, që flasim vazhdojnë punojnë për të paraqitur për të paraqitur studimin mjedisor, nuk e kemi të paraqitur akoma studimin mjedisor, e kuptoni apo jo? Domethënë lufta zhvillohet sot për sot vetëm me një gjë konkrete, me një gardh të shëmtuar skandaloz me tela me gjemba, për të cilin kompania që ka marrë përsipër këtu të bëjë gardhin, do paguajë një gjobë të majme. Dhe natyrisht pastaj për atë dhunën për të cilën ajo kompania tjetër nuk do punojë më në Republikën e Shqipërisë. Në ndërkohë, keni parë që ka ardhur, kanë ardhur investitorët. Ka ardhur dhe ajo zonja në Vlorë. Nuk ka ardhur në Vlorë për të bërë pushime, nuk ka ardhur në Vlorë për të bërë fotografi. Ka ardhur në Vlorë me të gjithë grupin e arkitektëve, të gjithë bashkë, inxhinierëve dhe kanë bërë gjysmë dite dëgjesë me profesorë të etnologjisë, me profesorë të gjeodezisë, me profesorë të historisë këtu në Shqipëri. Profesorët janë gjallë, të cilët kanë folur për të gjitha këto aspekte dhe aty një grup i madh njerëzish ka dëgjuar, ka bërë pyetje, ka marrë shënime. Në mars të 2026-s, pra llogariteni nga fundi i 2024-s, është paraqitur një projekt krejt tjetër i rikonceptuar me një qasje tërësisht ndryshe, projektuese, zhvillimore, mjedisore. Dhe Këshilli Kombëtar i Territorit, pra pra ë tregtarët që për emrin tim, për llogarinë time shesin Shqipërinë, nuk e kanë miratuar të gjithin ashtu siç e kanë paraqitur subjekti zhvillues, por ka vendosur kushte përsëri të shkruar, janë me shkrim dhe kufizime konkrete për vijimin e projektit. E para, është e shkruar Projekti do të zhvillohet vetëm në prona private me titull pronësie në kadastër dhe në asnjë pronë tjetër të kontestuar ose që mund të rezultojë për momentin copë shtet. Është e shkruar. Laguna nuk preket. Është e shkruar. Dhe zhvillimi nuk mund të përfshijë marinë. Është e shkruar. Kishte marinë në versionin e parë. Edhe në të dytin, u hoq. Dhe për marinën është kërkuar që të hartohet më pas një projekt i detajuar dhe konsultim me të gjitha autoritetet përgjegjëse për mjedisin, burimet ujore, trashëgiminë kulturore, infrastrukturën dhe vetëm pasi të jetë parë projekti tjetër në tërësi. Nuk po ju them që investitorët thonë nuk e kemi pritur kurrë që në Shqipëri shteti do jetë kaq rigoroz. Edhe pse ata kryesorët nga Shtetet e Bashkuara që ditën e parë që jemi takuar më kanë thënë çdo gjë sipas librit të ligjit, asgjë jashtë librit të ligjit. Nuk kemi ardhur në Shqipëri të importojmë barsaleta edhe të importojmë filma për veten, se boll kemi, kemi ardhur në Shqipëri të bëjmë një investim për Shqipërinë, për ne dhe për Europën. Përcaktimi i brezit mbrojtës. Flas për vendimin, ë, është i shkruar ky. Pra, projekti duhet të konsiderojë dhe të respektojë një brez mbrojtës nga vija bregdetare e lagunës, e cila do të përcaktohet pas përfundimit të studimit nga studio ndërkombëtare mjedisore dhe pas koordinimit nga autoritetet përgjegjëse. Kjo distancë duhet të ruajë peizazhin natyror, cilësinë e habitatit dhe të garantojë proceset ekologjike karakteristike të zonës. Është e shkruar, nuk është shkruar këto ditë kur ju shkruanit që unë po shes Shqipërinë dhe po ju tradhtoj juve, po është e shkruar përpara, kur ka ardhur kompania dhe është përballur me të gjitha vërejtjet dhe me vendimin e radhës për t'ju kthyer mbrapsht për të përmirësuar projektin. Këshilli Kombëtar i Territorit ka kërkuar ngritjen e një grupi pune ndërinstitucional për të siguruar zbatimin e kushteve dhe kritereve të zhvillimit brenda zonës së mbrojtur. Leja e infrastrukturës në prill 2026 është dhënë për realizimin e rrugëkalimeve të nevojshme për vendosjen e pajisjeve të përkohshme që do të përdoren për studimin e biodiversitetit, ujit dhe lagunës. A kuptoni tani? Do me thënë, ka nevojë për rrugëkalime për të vendosur pajisje që do bëjnë studimin e biodiversitetit, të ujit, të lagunës, sepse siç thash paralelisht me arkitektët punon një studio prestigjioze e mjedisit. Dhe për këtë arsye u dha leja, u bë rrethimi dhe makineritë u morën me gur. U morën me gur. Pa kuptuar se çfarë po ndodh dhe për çfarë po bëhet. Pasuritë objekt zhvillimi janë pronë private. Sipas dokumentacionit, pasuritë objekt zhvillimi përfshin vetëm prona private. Të gjitha rezultojnë në pronësi të shoqërisë Albania Land Development. Ndërsa, struktura e pronësisë së shoqërisë, shoqëria Albania Land Development, ka si ortak të vetëm shoqërinë Sazan Holding. Tani, edhe një herë, e thash më përpara, një çmenduri totale ajo futja e e urrejtjes për hebrejt dhe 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 shfrytëzimi i dhimbjes Gazës nga ata që i thonë vetes musliman, po janë pa din dhe pa iman. Duke ju thënë shqiptarëve që po vinë izraelitët të marrin tokën, ju thash që aty janë ata që dim dhe janë dy bashkëpronarët e kompanisë. Power Holding nga Katari, një nga fuqitë më të mëdha të Lindjes Mesme, një holding që zotëron kompani në fusha të ndryshme dhe që portofolin e turizmit e ka ndër më të shkëlqyerit në botë. Futuni, klikoni powerholding.com. Shkoni tek kompania Assets, që është dhe pjesë prapë këtu e regjistruar dhe do shikoni se se kush po vjen në Shqipëri të shkatërrojë mjedisin, të vrasi pelikanët dhe të sjellë palestinezët. Dhe po ju them dhe këtë, sot që flasim, investitorët kanë marrëveshje me Aman Hotel, Cheval Blanc, është është brandi më ekskluziv sot i cili është në Paris, është në Venecia, do vijë dhe në Vlorë. Nëse së bashku do t'i do t'ja u sigurojmë mirëseardhjen. Nëse do vazhdoni dhe ca ditë kështu, atëherë e di çfarë do ndodhi? Do ndodhi tragjedia e Port of Montenegros, po në përmasa të kësaj kohe. Port of Montenegro, që bëri fatin e Malit Zi, u ndërtua nga dikush që u sorollat nëpër Shqipëri me vite. Dhe e hidhnin dhe e prisnin. Donte të bënte portin e Durrësit dhe vajti në Mal Zi dhe sot Mali Zi i ka pagat më të larta dhe të ardhurat për frymë më të larta në këtë rajon, falë atyre investimeve që nuk pati frikë t'i bëjë dhe që nuk ja u vuri shqelmin në fyt natyrisht investitorëve. Çfarë do zgjedhim? Do zgjedhim të rrim ta shikojmë akoma Malin e Zi nga mbrapa apo do zgjedhim që ta parakalojmë edhe Malin e Zi dhe të tjerët që janë të shqetësuar për këtë projekt? Si do ta bëjmë këtë zgjedhje? Është zgjedhja juaj. Ma thoni dhe unë adaptohem, se unë jam këtu me votën tuaj. Thash dhe më parë, i duroj të gjitha ato që më thonë perversët që për fat keq kanë rënë të jenë kundërshtar të kësaj partie dhe të mit personalisht, po i duroj jo se i pranoj. Duroj dhunë mbi kockat e timeti, duroj dhunë mbi fytyrën e gruas time dhe të fëmijëve të mi, po sepse mendoj që jam këtu për ju dhe me ju. Nëse dhe ju mendoni si ata, ma thoni dhe vazhdoni me këdo tjetër që ju dëshironi. Po unë këtu nuk rri të vegjetoj. O do ta bëjmë Shqipërinë me atë vizion për të cilin keni mbështetur, ose më thoni që keni një vizion tjetër dhe doni të shkoni me Sazo Gurin dhe me Arlindo Dritgjatin. Jam okay unë. Por shkoni, shikoni powerholding.com dhe mos harroni një gjë, që nëse ne e e harrojmë që rolin kryesor që kemi në këtë proces dhe rolin kryesor që kemi ne si Shqipëri dhe si shqiptar për ta bërë Shqipërinë ashtu siç duam, është të krijojmë klimën e duhur dhe të krijojmë mikpritjen e duhur për investitorët dhe nëse këta investitorë largohen, nuk është problemi që nuk do bëhet Zvërneci. Problemi është që nuk do vi më njeri për kush e di sa kohë. Se do thonë kur dhe ata nuk e çan dot atje, me ata s'merrem vesh. Kjo, këto janë të vërteta që po e them cop sot, siç i ndjej. Mendojini gjërat. Mendojini. O do zgjedhim zhvillimin e qëndrueshëm me investitor të ekselencës. Se nuk e mbarova numrin e brandeve që kanë bërë marrëveshje. Rosewood Hotels, Mandarin Oriental, Atlantis. Atlantis nuk ka ardhur në Europë. Atlantis është vetëm në Dubai. Edhe më duket mos gabohem në Kinë. E doni ta sillni në Europë? Silleni në Vlorë. S'doni. Nuk them pa problem, se është problem shumë i madh, por unë me forcë kundër jush nuk jam i interesuar. Me forcë kundër atyre që me forcë na kanë qëndruar përballë ne dhe Shqipërisë, po deri në fund pa asnjë problem. Po me forcë kundër jush jo. Që t'ju shoh unë juve, që të shkoni mbas Berihait, të Fatos Lubonjës, që jeton me makthin e mafies që kur u nda nga unë, unë nuk e pranoj dot. Respekt për atë si person, respekt për vuajtjet e tij të mëparshme, por mafien që ai më tregon mua, ma tregon sepse është njësoj si ata që i tregonin atij armikun e popullit. Njësoj. E njëjta gjë. Doni? Aty e keni dhe atë. Këtë doni. Që mos them dhe ata tjerët që rrinë tani të fshehur, se thonë ishalla tani, po çohen ata që e kanë mbështetur Edi Ramën, edhe po shkojnë mbas Berihait, se ne nuk e mundim dot. Mua nuk ka nevojë të më mundni, miqtë e mi. Ju jo. Ju jo. Mua nuk ka nevojë të më mundni fare. Unë nuk e kam me ju betejën. Unë betejën e kam bashkë me ju. Dhe ça niveli e duam Shqipërinë është pyetja që duhet bëjmë përballë këtij projekti. Ndërkohë që siç u thashë, projekti akoma nuk është dorëzuar. Studimi mjedisor akoma nuk është bërë. Patjetër që do t'i shohim kur të vijnë dhe do t'i ekspozojmë dhe do, do, do kuptojmë të gjithë se çfarë po bëhet. Por unë po them që meqë më kanë parë sytë nga çfarë po bëjnë ata njerëz, është diçka që në Europë dhe në Mesdhe nuk është. Po pse duhet të rrimë ne të shikojmë me zili Greqinë për Costa Navarino? Costa Navarino ça ishte? Ça ishte Costa Navarino? A ishte zonë e mbrojtur? Apo s'ishte? Nuk e di çfarë kategorie. E keni parë ça është Costa Navarino sot? Krenaria e turizmit grek. Pse duhet ne të shikojmë me zili Greqinë për Costa Navarinon apo për të tjera gjëra? Me admirim po, e shikoj Greqinë patjetër. Po me zili pse? Pse duhet të shikojmë ne me zili Malin e Zi? Sveti Stefan ça ishte? Ça është Sveti Stefan? Monument kulture i kategorisë parë absolut. Pse është bërë hotel, mor zotëri? Po Kroacinë, pse do ta shikojmë ne me zili? Dubrovniku, ça është Dubrovniku? E të tjera, e të tjera. Mund të konkurrojmë ne, duam të konkurrojmë ne me këta. Në qoftë se nuk duam të konkurrojmë dhe duam të rrimë te turizmi i masës me bukë me vete që prodhojnë mbetje më shumë se sa që sjellin të ardhura, kjo është një zgjedhje që mund ta bëni, jo me mua. Me mua jo. Turizmi i masës na është dashur në këtë fazë sepse është turizmi i ambasadorëve. Të gjithë ata janë ambasadorët tanë që shkojnë kudo dhe thonë sa e bukur Shqipëria. Tani ne na duhet turizmi i klasit që të na sjelli shumë para, jo për mua, jo për mua. O Fatos, jo për mua. Se unë jam i informuar që kur kam qenë i vogël që Pa sado të besosh në Zot dhe më ka informuar një njeri që besonte shumë në Zot, që ishte gjyshja ime, sado të besosh në Zot, mos harro që një ditë do ikësh nga kjo botë dhe atje s'ka as cash, as karta krediti më pas, mësova që ekzistonin, as rroba, asgjë. Jam informuar. Ashtu sikundër jam informuar nga im atë që e vetmja gjë që vlen është çfarë lë mbrapa për kujtim. Unë kujtim përfundimtar, turizmin e masës, nuk e lë dot si pjesë të misionit tim. Unë dua të lë gjërat të cilat bashkë me ju t'i bëjnë të mundura dhe të jenë krenar në gjenerata fëmijët tanë. Dhe të vinë të gjithë dhe të na kenë ne zili. Pse t'i kemi ne zili ata? U shqetësuan gazetat greke se po dëmtohet mjedisi në Zvërnec. Oh. Oh. Po pagat si do i rrisim ne më shumë? Na duhet ta rrisim prodhimin e brendshëm apo jo? Na duhet ta rrisim prodhimin e përgjithshëm kombëtar. E kemi rritur goxha. E kemi pasur më pak se 10 miliardë, kemi çuar 27, unë dua ta çojmë 35 deri në fund vit, deri në fund të dekadës. E dini sa e impakton prodhimin e përgjithshëm ky investim? Llogariteni vetë, ne e kemi 27 miliard. 4 miliard është investimi. Dhe nuk është vetëm vlera që krijohet nga investimi vetë. Po janë të gjitha ato që vijnë mbrapa, 10.000 të punësuar, jo të punësuar tek Mihali i Mihali i Porto Palermos. Doni turizmin e Mihalit? Se kam dëgjuar ca që thonë mos i japim të huajve ne, le ta bëjnë vetë ata aty të aranzhohen vetë. Mihalin doni? Ha? Unë them jo. Unë them jo. Se e kemi bërë zgjedhjen, e kemi bërë zgjedhjen që të jemi aktor në një arenë ku s'jemi vetëm. Ishim ne, vetëm ishim. E kishim të mbrojtur të gjithë bregdetin, edhe nga vetja e kishim mbrojtur. Madje e kishim mbrojtur dhe detin deri në një distancë caktuar. Po bujqësinë si do ta mbështesim, si do ta ndihmojmë ne? E dini sa ushqim duhet për këto investime? Po ku do t'i marrin ata? Ndërkohë që shikoni powerholding.com, është është holdingu që ka kompaninë më të madhe të agro ushqimit dhe biznesit në Lindjen e Mesme. Dhe një nga pjesët e planit është stimulimi dhe lidhja e marrëdhënieve me fermerët për të dhënë ushqimin bio të Shqipërisë, se për të marrë ushqimin e Greqisë shkojnë në Greqi ose në Itali ose për të dhënë ushqimin bio të fermerëve tanë. E kuptoni se çfarë çfarë lloji fabrike ndërtohet atje për ekonominë tonë? Se nuk është vetëm do vinë ta marrin të huajt, çfarë do marrin të huajt? Kë do marrin detin? Jo, do ta pastrojnë. Laguna është në pikë të hallit, por nuk ju intereson ambientalistëve. Është në pikë të hallit. Do pastrohet. Prandaj po bëhet gjithë ajo punë me inxhinier mjedisi. Do shtohen breza të tërë pemësh, rëre, ishuj të vegjël. Është diçka krejt tjetër. Lëreni të mbarojmë punën. Lëreni të mbarojmë punën. Pastaj gjykoni. Kështu jemi prapë, s'ka problem. Nëse s'do ju pëlqejë projekti, shkoni edhe merrni me guna përmbi tela. Gunat aty janë. Dhe në fund fare, dua të them që ne nuk mund ta lëmë këtë debat të bëhet një debat për një kompani private hajvanësh të sigurisë që na morën fytyrën të gjithëve si vend në fakt. Edhe pse unë nuk do isha aq i lumtur kur t'i kur i shikoj ato pamje që i shpërndan bota se për botën është bukur shumë që ti të na tregojë ne si ja, këta janë ata të vërtetët. Po këtë nuk e marrin parasysh këta manipulatorët tuaj. Ky s'është debat as për kompaninë, ky s'është debat as për Shefqet Kastratin, që të jemi të qartë. Fare. Ky është debat për Shqipërinë dhe për çfarë Shqipërie duam nesër dhe kaq e thjeshtë është gjëja. A e mbajmë dot sfidën e një gjëje të madhe? Patjetër që është një projekt i madh, ka risqet e veta. A jemi të gatshëm që të punojmë për këtë duke i mitiguar të gjitha risqet edhe duke bërë më të bukurën për atë vend, për vendin tonë, për popullin tonë, për fëmijët tanë? Kjo është sfida jonë dhe për këtë duhet të angazhohemi. Është kollaj të bësh të kundërtën. Nuk kemi ne asnjë luftë dhe asnjë dilemë lidhur me ata që protestojnë, me ju që po ju drejtohem gjatë gjithë kohës, dhe me ju nuk kam parasysh gjithë ata që protestojnë. S'kam parasysh Fatos Lubonjën unë. Është hera e parë që ja përmend emrin prej shumë vitesh. Po e kam pasur mik, edhe më vjen keq për të. Por me thënë drejtën më vjen keq edhe për ju që të shkoni pas tij. Sepse është e pavërtetë. Është tërësisht e pavërtetë. Siç ju thashë. Por unë ju mirëkuptoj edhe një herë për ta mbyllur, edhe unë do kisha bërë të njëjtën gjë sikur mos dija këto të gjitha këto gjëra që ju thashë një nga një. Dhe mos çohet njeri të më thotë që pse nuk na i keni thënë më parë, sepse e para kemi thënë që po bëhet një projekt, por nuk e kemi projektin. S'është bërë gati akoma. Nuk e kemi studimin mjedisor, s'ka ardhur akoma. Ndërkohë që Ministria e Mjedisit përpara, jo tani që ndodhën këto, por përpara ka nxjerrë dhe një urdhëresë për të bërë për të bërë punën e vet dhe për të marrë vendimin lidhur me impaktin mjedisor dhe për të dhënë të gjithë porositë e duhura në rast se investimi do të shkojë përpara. Çfarë duhet të thoshim ne përpara? Ai është një projekt privat. Për Sazanin po. Kemi ne detyrë t'ju informojmë rregullisht kur të kemi informacion. Dhe nuk mund të bëhet një gardh shumë i shëmtuar, një akt skandaloz i një roje sigurie, pleshti që djeg gjithë jorganin. Kompania e mori dënimin e vet, të plotë, ata që vunë telat me gjemba do ta paguajnë gjobën e tyre të plotë dhe ne duhet të vazhdojmë përpara Dhe të shikojmë hap, hap pas hapi zhvillimin e projektit. Dhe mos e harroni asnjëherë, ditën që do të më shkonte në mendje t'ju tradhtoja, do largohesha kokulur dhe nuk do rrija më këtu. Kaq, kaq kisha unë tani, ndajeni mendjen, si doni të vazhdojmë. Faleminderit mediat.